të lexojmë nga fjalë Perëndisë, nga letra e Paulit e drejtuar Filipianëve, edhe do doja që të lexojmë nga kapitulli 2. Ne do jemi duke përqendruar te dy vargjet, por do të lexojmë një pjesë më të madhe. Filipianët 2 dhe vargu duke filluar nga vargu 5. Keni në vetëm tuaj po atë mendje që ishte edhe në Jezu Krishti, i cili edhe pse ishte në trajt Perëndie, nuk e çmoi si një gjë ku të mbahej fort për të qenë barabar me Perëndin, por e zbraz i vetën e tij, duke marrë trajt shërbëtori dhe u bërë i ngjashëm me njerëzit, dhe duke u gjetur nga pamje e jashtme po si njëri, e përulli vetën duke u bërë i bindur deri në vdekje, edhe deri në vdekje të kryqit. Pra ndaj edhe Perëndia e lartësoj madhërisht e udhuroj një emër për mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkullet çdo gjuhë, i atyre që janë në qelë dhe mbi tokë dhe nën tokë, dhe çdo gjuhë të rëfej, si Jezu Krishti është Zotë për lavdi të Perëndisë atë. Pra ndaj të dashurit të mi, ashtu si kur se keni qenë gjithnjë të bindur, jo vetëm kur isha i pranishëm, po edhe më shumë tani, që jam larë, veproni për shpëtimin tuaj, me frikë e me dridhje, sepse Perëndia është ai që veproni ju, edhe vullnetin, edhe veprimtarin, si pas pëlqimit të ti. A je duke rritur në shenjtërim? A je me shenjë se se ishe para një viti, para 5 vjetësh, para 10 vjetësh? A ka shenjë të dukshme në jetën tënde që ti po përparon në shenjtërim? Ne nuk mund të egzagjerojmë rëndësinë e shenjtërisë. Në Hebrejt 12:14 ne lexojmë: kërkoni paqe me të gjithë dhe shenjtërim, pa të cilin askush nuk ka për të parë Perëndin. Të jesh i shenjtë nuk do të fitoj ty një vend në qellë, po pa shenjtëri nuk mund të shkosh në qellë. Shenjtëria është një fryt të punës së frymës së shenjtë në jetën e një njeriu. Kur fryma hyn dhe vepron duke zënë një zemër të re, një shpirt të ri, një njeri pastaj do të shëndrohet. Ai duhet të tregoj këtë ndryshim të jashtë të brendshëm në mënyrë të jashtme, në mënyrë vizive, në mënyrë praktike. Nëse një njëri është i shpëtuar, do të tregoj këtë gjë duke jetuar në mënyrë të shenjtë. Shenjtëria ka një rëndësi, edhe sepse është qëllimi për të cilin jemi të shpëtuar. Në 1 Thesalonikës 4:7 ai thotë: sepse Perëndia nuk na thiri në papastërti, po në shenjtërim. Pra Perëndia na ka shpëtuar që të jemi të shenjtë. Shpëtimi mund të ndahet në tre kohërat të ndryshme. Në të kaluarën, Zoti na ka shpëtuar. Na ka zgjedhur, na ka thirrur, na ka kthyer, na ka rindur, na ka drejtësuar, na ka birësuar. Një ditë, në të ardhme, Perëndia do të na përlëvdojë, do të na shëndroj në çdo aspekt të qenies sonë. Kur të vi Krishti, ne do të transformohemi të jemi ashtu si kur se është ai. Po tani, vullneti Perëndis është që ne të jemi të shenjtë. Midis kohës që Zoti na shpëtoi dhe do të na përlëvdoi, është vullneti Perëndis që çdo njëri të shenjtërohet, të transformohet. Nëse në të kaluarën,
Zoti na ka shpëtuar nga dënimi i mëkatit. Dhe në të ardhmen, Zoti do të na shpëtojë nga prania e mëkatit. Tashmë, Zoti është duke na shpëtuar nga fuqia e mëkatit me anë të shenjtërimit. Një Thesalonikësi 4:3 thotë, sepse ky është vullneti i Perëndisë, shenjtërimi juaj. Po çfarë do thotë që të shenjtërohemi? Këtu ne kemi tre të vërteta, tepër të rëndësishme, që ne të jemi të shenjtë. Së pari, vini re motivimin tonë për shenjtërim. Në këtë kampionat europian, kemi parë rëndësinë e të pasurit motivet e duhura. Franca kishte të tërë yjet e Evropës, lojtarët më të shtrenjtë të planetit. Po Franca doli, humbi. Pse? Po ishin të përqarë si skuadër. Pse? Sepse ishte secili për veten dhe askush për të gjithë. Ata ishin aq të preokupuar me veten, me egon e tyre, sa që nuk ishin një skuadër fituese. Po shikoni Danimarkën. Danimarka, ndeshjen e parë, pati atë incident, kur një nga lojtarët e tyre pothuajse vdiq. Qysh ajo momenti, çfarë ndodhi? Ishin të bashkuar. Kur fituan dje Danimarka, çfarë than? E bën për shokun e skuadrës. Çdo gjë që bëjnë, kemi shokun në mendje. Kishin motivin e duhur, dhe arrinin rezultatin e duhur. Edhe një që gjë është për shenjtërimin tonë. Nëse nuk i ke motivet e duhura, nuk mund të kesh rezultatet e duhura. Po çfarë duhet të na motivoi të jemi të shenjtë? Po sipas pasazhit tre gjërat. Do të vini re në Markun 12, që ai fillon me fjalën prandar. Dhe në Bibël, kur thuhet prandaj, do të shikojnë qëfar është më përpara, që të edhim qëfar mësim të nëzjerim. Në vargjët 5, deri në 11, Pali na jep tre motivet për të qenë të shenjtë. Motivi i parë, shembulli i Jezus Krishtit. Edhe pse Perëndia, Jezusi, zbriti në tokë dhe u gjet në trajt njeriu. Çfarë lloj njeriu? Një mbret? Një yll të Hollywoodit? Një VIP? Jo, një sklav. Sklavët ishin njerëz më të përbuzur, më të shtypur të asaj kohe. Madje njerëzit besonin që po të ishin një sklav, nuk ishe një njëri, por një majmun pak më të zhvilluar. Do më thënë sklevnit, as nuk të trajtoheshin si njerëz, por Jezusi e përulli veten nga qeli në tokë dhe ku në tokë, në vendin i një sklavi. Dhe nëse kjo nuk të mjaftonte, Jezusi zbriti më poshtë, sepse vdiqë për ne. Atëherë ishte gati të bëjë të gjitha këto. Pse? Vargun 8, sepse i mësoj bindje. Ishte bindja e Krishtit ndaj vullnetit të atit që bëri atë që të përulli vetëm ka qonë. Edhe mësimi është ky. Kur ne shikojmë që Jezusi mbret mbi mbretër, zotën mbi zotër, ishte gati t'i binde atit, deri në vdekje në kryq, po ne, a nuk do të t'i binde mbi zotit, a nuk do të bëjmë atë që është të pëlqyer në sytë e Perëndis. Shembulli i Jezusit duhet na shtyr që të shenjtërohemi. Po jo vetëm shembulli i tij,
puede sacrificar e ti. Sepse Pali thot, qaj përruni vetën deri në vdekje, dhe pastaj thot, madje, vdekje për kryq. Edhe sikur muzet e Palit po drizën kur i thokte, sikur a i tani me një druajtje dhe një tmerë po thot, madje, vdekje në kryq. Pse? Jo vetëm sepse vdekje në kryq ishte një nga vdekje më makabre të mundshme, po sepse në kryq, Jezusi u bë mallkim për mëkatet tona. Sepse në kryq, Jezusi mori dënimin që secili prej nesh meritojmë. Sepse në kryq, Jezusi vuajti tmerrat të gjykimeve të Perëndisë për njerëz mëkatarë. Dhe kur ne shohim një sakrificë kaq të madhe, si mund të jetojmë në mëkat? Kur ne shikojmë kryqin, sakrificën e Krishtit, si mund të mos heqim çdo ndyrësi dhe çdo gjë të mëkatshme brenda nesh? Motivohemi nga shembulli i Jezusit, nga sakrifica i Jezusit, po edhe nga kthimi i Jezusit. Sepse Pali thot që një dit çdo gjë do t'i përullet dhe çdo gjë do të rëfej që Jezusi është Zot. Kur të kthehet Jezusi, që të gjithë do të gjukohen prej ti. Dhe me një herë pas kësaj Pali thot prandaj të dashurit e mi, edhe në nëzit të jemi të shenjtë. Kthimi i Jezusit është nëzitje madhe që ne të shenjtërohemi. Duke ditur që ne do japim lokëri për jetën tona, për çdo fjalë, për çdo motiv, për çdo vepër, për çdo gjë e bërë dhe e lënë pa bërë. Vlezë motra, është shumë e lehtë të kesh motive të gabuara për shenjtërim. Disa mendojnë, jam i shpëtuar, po më duhet t'i bindem Zotit të qëndroj i shpëtuar. Jo, i e shpëtuar një herë për gjithmonë, pipi. Nuk mund të humbasësh atë dhurat që Perëndia ka dhënë. Nuk mund t'i kthesh mbrapsht atë punë që frymëshenjtë ka bërë në jetën tënde. Disa shenjtërohen, thjesht nga opinioni. Thjesht të duken mirë, të duken të shenjtë për para njerëzve. Disa bëjnë nga frika e ndëshkimit. Disa shenjtërohen, sepse në gjenë që për kjo është të tyre ime dhe onë do fitoj pikë me Perëndin. Nëse ke këto motivet, nuk do të shenjtërohesh kur. Të shenjtërohesh, duhet të kesh në mendje dhe në zemër, shembullin e Jezusit, sakrificën e Jezusit dhe kthimin e Jezusit. Kur ke motive të duhura, do kesh jetën e duhur. Pra së pari shohim motivet për shenjtërim. Po së dyti e shohim çfarë do thot praktikisht të shenjtërohemi. Në vargun 12 kemi një orientim se si të shenjtërohemi. Duhet të bindemi me një zemër të sinqert. Pali thot që Filipianët kishin qenë të bindur ndaj ti, kur kishte qenë prezent, po tani duhet të bindemi Zotit edhe kur Pali është larg tyre. Me fjalë të tjera, bindja e tyre nuk duhet të jetë për syefaqje. Bindja e tyre nuk duhet të jetë thjesht kur është Pali prezent, kur i ka matësia pastaj lozit mimës. Jo, thot Pali, bindja jote të jetë sinqert. Që bëj një pyetje unë, a jeni të bindur ndaj Zotit kur s'jam unë vërtet? Po, a jeni bindur kur vetëm jeni kish? Po në punë,
shtëpi, punë familje, kur je vetëm, dhe as kusht nuk të shikon, a je i bindur ndaj Zotit. Kjo është provë. Nëse bindje jote ndaj Zotit është e sinqert apo jo. Që kur as kusht nuk të shikon, ti je ende i bindur ndaj Zotit. Ma e menë se jemi në sezonin e kampëve, s'do përmendje e mërë, por ata që i njohin këtë njëri, do kuptojnë ku që është. Ishëm në erse për kampin e të verbëve, dhe një natë ishë në mbledhur ata të portë të kampit. Qu-qu-quk, qu-qu-quk, qu-qu-quk. Edhe fillon të njëri me shakat, po shakat ishë në qikë me specë. Ishtë në qitë me ngjyre. Eze njëri tha, po vjen Willi, tha. Hup, unë blodhi vete da një, po vjen. Bindi e ti nuk e ti e ndaj Zotit? Duhet i bindi mi me zemër të sinqerit. Dhe duhet të marim përgjësin ton që të shenë të rohemi. Ka besim tarë që thonë, të gjohë, ti nuk e nevoj të bësh asë një gjë. Ti thjesht duhet të besosht e Krishti, dhe aji do të bëj të shenjt. Ose ti duhet të mboshësht me frimin e shenjt, dhe aji do të bëj të shenjt. Ti e pasiv, Perëndia bën mu. Tani, Perëndia është aji që në shenjtëron. Një Thesalonikës 5:23. Aji dhe Perëndia paqes ju shenjtëroft, tërsisht, por Perëndia përdor një mjet të na shenjtërojë. Bindja gjond ndaj ti. Ti je përgjegjës për shenjtërimin tënd. Ne kemi tendencë që të shmangim përgjegjësinë tonë që të shenjtërojë. Unë nuk ju bejt do të shetë, me gjithë që të bejtë, po nuk e bejt do të, nuk e shetë të rohë një do të në për njët bejtë. As gruaja, as buri, as prindrit, as shoqëri nuk të banë të shetë. Ti ke përgjësin që të shetë të rohësh. Apo në banë përgjësin të? Edhe duhet të punojnë për shpëtimin tonë, shenjtërimin tonë. Kur thot punoni për shpëtimin tuaj, fjalla punoni do të thot të mundohesh, të hargjosh shumë energji, të punosh intensivisht. Do bej rama inaugurimin e cash të give në laqë. Qa bëhet? Pun me të treturën. Ditë edhe natë 24 orë, 7 orë në ditë, punohet. Pse, sepse kemi inaugurimin do pritë të qëriti, shefi nga ka lënë amanet, do më marosh. Ne dim qëfarë do thotë të ngrijani dhe të angëshohëni për punët. Po për shenjtërim tonë? Po thotë angëshohëni me gjithë forësën tuaj për këtë punë. Mosë ndoshta kemi një nivel tepër të ullë të shenjë të rrisë, sepse jemi në dëmbena. Sepse jemi për tatsë. Sepse duam që Zotit në zaptoj të be një pun të qastit në vend që të punojnë. Jo shenjë të rrimi do po. Dhe duhet të zbatojnë shpëtimin tonë në shdo fush të jetës. Ku thot, punoni për shpëtimin tuaj, a i nuk po thot, po punova shumë, po bërë shumë vepër të mira, do shpëtohen. A i nuk po thot këte. Fjalla, punoni për shpëtimin tuaj, do të thot të përfundosh një pun, të përsosësh diqka, të zbatosh diqka në praktikë. Në letërësi greke kam një shëmë, edhe maturantët i kam shumë të preqme.
Jedna provin e matematikës. Dhe jaku e ke një problem që të zgjidhësh. Ti duhet të punosh deri sa të zgjidhësh problemin matematikës. Kjo është ideja e punoni për shpëtimin tuaj. Punoni të përfundoni atë punë që Zoti ka nisur tek ju. Punoni që të arrini atë shenjtëri që Zoti dëshiron për jetën tuaj. Ishte një fletush. Kemi pas në gjonë shkipe. Zemra ime banesa e përëndisë. Ta një disë nga teologjit në atë fletush nuk jam dakord. Po koncepti kryesor ishte shumë ndim. Autori tha këtë, kur Jezusi vjen në jetën tënde, ai hyn në qendrën e jetës sate, në shtëpinë e jetës sate. Mirë po, jetë jote ka shumë zonë. Kur Jezusi hyn në këto zonë, ai gjen të pastër. Hyri një zonë, zonën e imaginatës sate. Apo kishe turp që Jezusi të shikoj qëfar imaginon. Dëshirët dhe aspiratët të tuaj ishtë dhe një zonë tjetër, thajnë. Po mirë, kur Jezusi shkon në zonën e aspiratëve dhe dëshirëve të tua, apo kishe turp? Po gjuha, goja, po hyri Jezusi në zonë për të dëgjuar qëpar dele nga goje jote, ato kishë turp? Edhe autori në nëzi që shdo zonë të shtëpisi jetë zonë, ti pastrojnë. Ky është koncepti, punoni për shpëtimin tuaj. Punoni që shdo fush të jetës tënde të jetë e pastruar, e denje, që Jezusi të hyrë. Kur vi miq në shtëpi, zonë një shtëpis në ngrejë gjishtë. Shkundën tapetët, pastrohen shto të sep, përbetitjit bëhen, shtëpia duhet jetë zizë, si të mos kur vi në kushë. Shtëpia bëhet zizë pse, sepse miku po vjenë. Po Krishti që ka adhur në jetën tonë, a nuk duhet shtëpje jetës sate të jetë zizë. Ne u kushtojmë shkondje në tapetëve, bërjes e gjeles, hekurosje në robove, dhe mërgjë të madhe. Ne u kushtojmë punës shumë rëndësi të madhe. Po jetë e jote? Dhe du të bëjmë këtë në frikën e Zotit. Shikoni që farë thot, dhe broni për shpëtimin tuaj në frikë dhe me drizje. Duhet të kesh atmosferën e duhur që gjithë të rritet. Nësë kësi, salatori nuk rritet. Shalqiri nuk rritet. Se nuk rritet nësë kësi? O do ngordhi të ftohti për 5 minuta, do thahet, edhe në mes beharit së kësia mere palto me vete se do ngorë dhe shiftoti. Atër gjerët nuk rritën në Skotësi, sepse s'kemi atmosferin e duhur. Dhe nëse do të rritësht në shenjtëri, duhet të kesh atmosferin e duhur në zemrë tënë. Frikën e Zotit. Pa frikën e Zotit, nuk mund të shenjtërohemi. 2 Korintësit 7.1 Leta pastrojnë vete nga shdojnë doqje të mishit dhe të frymës dhe të përfundojnë shenjtërimin tonë në druajtjen e Perëndis. Është atë loj frike që nuk në largoni nga Perëndia, po në afrojnë e Zotit. Nuk është frike dënimit, nuk është frike e gjykimit që në largoni nga Perëndia, po është frika e një fëmijë të vogël me babanin ti, që bën që ti afrohet papajt. Frika e Zotit është ajo
që në largonën nga e keqja dhe në ngjit pas vullnetit të Perëndisë. Në Jeremia 32:40, ai thot, do të shtije në zemrën e tyre frikën me qëllim që të mos më braktisin. Frika e Zotit është një ndrojtje, një respekt të thellë, një dridhje, një prunje për para Zotit, për shpëtimin e ti, për faljen e ti, për gjakon që Jezus i ka derdhur, për madhështin në shenëtërin e ti. Frika e Zotit në huron nga të që Zotit është dhe ka bërë. Dhe kur ke frika e Zotit, atëherë do të rritësh në shenëtërin. Po mirë, kemi motivet për shenëtërimi. Tani kemi parë që farë dhe thot të shenëtërohemi. Po, punë e madhe kjo. Edhe unë jam i dobet, jam i mëkaqëm, jam i prirur që të thyrë ligjit të Zotit, jo të mbaj. Si mund të shenëtërohemi? Vargu 13. Sepse Perëndia është ai që vepron në ju. Këtu e mbyllen gjithçka. Sepse është Perëndia që vepron në ju. Do shtë sot i e dorëzuar në luftën tënde ndaj mëkatit. Do shtë ka një mëkat në jetën tënde që ti thjesht e ke hequr dorë. Kam provuar të ndryshoj, kam provuar dhe kam dështuar, edhe ti thjesht e ke dorëzuar atë. Do shtë i e dekurjuar me gjendjen tënde. Çfarë thot fjala e Perëndisë? Sepse Perëndia është ai që vepron në ju. Çfarë bën Perëndia? Gjyqëra, duke ju dhënë çfarë? Vullneti. Unë nuk dua të jem i shenjtë, sepse jam i mirë. Po sepse Perëndia ka vendosur tek zemra ime një dëshirë të zjartë të nderoj Zotin, të bëj atë që është të pëlqyer në sy të Zotit. Perëndia na jep vullnetin që të jemi të shenjtë, që të ndryshon. Mani men në Ezekieli 36 dhe vargu 27, a i thot do të shtije brenda jush frymën tim dhe do të respektoni statutet e mia. Fryma e shenjtë, kur hynë në jetën e një besimtari, e jep atë dëshirë, atë vullnet që të shenjtërohet. Dhe pastaj thot, vullnetin dhe veprin tani. Me fjalë të tjerë, Perëndia të jep fuqin që të shenjtërohesh. Çfarë fuqi? Po ajo fuqi që ka krijuar qejtë dhe tokën. Dhe gjithçka që është në tokë. Ajo fuqi është duke vepruar në ty. Ajo fuqi e që ngjalli Jezusin prej së vdekurish po vepron tek ti. Ajo fuqie që po mban universin në vend është në ty dhe po vepron në ty. Fuqie Perëndisë. Pa kufi. Pa limit. Ajo është dhe primit e ti. A ndjesh i dorëzuar, i shpartëluar, i pa fuqishëm për pare mëkatit? Ja fuqia jote që të shenjtërohesh. Lavdi Perëndisë që ai nuk në braktisë, edhe nuk në lënë edhe këtu që të luftojmë mëkatin vetë. Në përmjet frymës së tij, na jep vullnetin dhe fuqinë që të shenjtërohemi. Vëllezër e motra, jemi të thirrur që të shenjtërohemi. A ke motive të duhura? Shembli i Jezusit, sakrifice i Jezusit,
vepfimin Jezus. A je duke mbajtur përgjësin tënde të shenjë të rohesh? A je duke u munduar, duke harxhuar energji që të shenjë të rohesh? A je duke pastruar çdo pjesë të jetës tënde që Jezus i të nderohet në ty? A ke frikën e Zotit? Edhe është frikë e Zotit ajo që të bënë ty që të rritesh në shenjtërinë? Dhe a ke sytik Zoti, dhe në qia jote për shëndri. Thirja jonë është jene të shenjtë, është në sikur se Perëndia është të shenjtë. Edhe ky është një proces që do zgjasi tërë jetën, por nati Perëndisë, sepse sot për shkak të veprës e Krishtit, dhe dhuratës e frymës e shenjtë, ne kemi vullnetin dhe fuqinë, që të shenjtërohemi.